Edhe pas largimit të Ermonela Jahos, Suor Angelika vazhdon të interpretohet në teatrin e operës dhe baletit. Është sopranoja Irini Nikola, e cila pas 6 vitesh, interpreton sërisht këtë rol, që për të sjellë shumë emocion për shkak të përjetimeve personale. Sado unë jam Irini dhe mundohem të futem brenda këtij personazhi, është një moment që sa hyp në atë kryq, të duket sikur çdo gjë që është rreth për qark, i përket vetëm hapësirës. Është me vërtet janë ca emocione që kush i provon është vërtet e vështirë, shumë e bukur, po me shumë emocione. Nikola vlerëson figurën dhe kontributin e Ermonela Jahos, duke theksuar se ajo ka qenë gjatë gjithë kohës së provave pranë artistëve të teatrit kombëtar të operës dhe baletit, duke i mbështetur ata gjatë kohës që bënin prova. Ermonela është një vajzë shkëlqyeshme, sepse unë këtë kam ndjerë në bashkëpunimet, në provat që kemi realizuar bashkë. Ajo nuk është ndarë nga ne, sikur ka qenë pjesë e jona. Edhe në provat e përgjithshme, na kanë ndjekur afër dhe me atë zemrën e madhe, që ndoshta duket e çuditshme, po artisti, çdo artist e ka këtë, të vlerëson dhe të jep fuqi nga fuqia e saj. Një vlerësim për Ermonela Jahon, gëzimi shkete dhe të gjithë artistët e top, ka shprehur Ministria e Kulturës Mirela Kumbaro, e cila nëpërmjet rrjetit social Facebook, i falenderon ata për pjesëmarrjen duke theksuar se arti nuk njeh kufi. Megjithatë, duhet theksuar fakti se në datat 14-16 shkurt, kur Ermonela Jahon ngjit në skenën e top për të interpretuar Suor Angelikën, kishte një numër më të lartë të shitjes të biletave, pasi janë të pakta herët kur spektatorët mund të shohin nga afër sopranon e tyre të preferuar, e cila interpreton në skenat ndërkombëtare.